shërbim që ofron Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit është edhe Streza Veterinare, një institucion në fakt që shapur prej një viti e gjysmë e për cilin do vazhdojmë të flasim me Artemisën sepse është një institucion që i vjen në ndihmë qenushve edhe kafshve endacak. Por secili është funksioni i saj konkret? Do të na e shpjegosh ti me detaje. Streza Veterinare prej gati 2 vjetësh tashmë është pjesë e Agjencisë Mbrojtjes së Konsumatorit, Bashkisë Tiranë. Dhe shërben për të pasur rreth vetes në atë shtëpinë tonë të bukur apo në stresën veterinare të gjithë qenë që kanë nevojë dhe janë endacak dhe janë të pastre. Qëllimi primar është kujdesi ndaj këtyre kafshve, por padyshim për të pasur kujdes dhe për qytetarët dhe për qetësinë publike, sepse qenë endacak në rrugë mund të jenë burim infeksioni, mund të jenë burim smundjesh për shumë qytetarë. Por gjithashtu, burim agresiviteti. Për këtë arsye, Streza ka dy funksionet e saj, së pari dhe kryesori, kujdesin ndaj kafshëve, duke trajtuar ata që në momentin e kapjes dhe delegimit dhe dërgimit në klinikën tonë veterinare, duke pasur aty të gjithë protokollin mjekësor ndaj qenushve, dhe gjithashtu ofrojmë dhe qetësim publike. Në të dy kahet, pra është në interes të qytetarëve, por edhe të kafshëve që ne realisht përkushtohemi dhe momentalisht Streza ka rreth 300-400 qenush. Sa qenush ka? 300 deri në 400 qenush. Ka një kapacitet më të gjerë, rreth 500 qenush që mund të mbajë në Strehës. Dhe aty trajtohen që në gjenezë, që në ardhje. Si mund t'i strehojnë qytetarët që nushët aty? Pra cila është mënyra? Nëse qytetarët kanë një ankesë lidhur me qenë endacak, që i ka parë diku në komunitetin ku jeton, mund të ankohen pra në Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit, duke referuar rastin me një qenush i cili mund të jetë agresiv, ose që duan të kujdesen dhe ta afrojnë drejt Strezës Veterinare. Pa dyshim, stafi mjekësor atje dhe specialistët që ushtrojnë kontrollet e vazhdueshme paraqiten, e marrin qenushin dhe kujdesen gjatë gjithë kohës deri në momentin që është i gatshëm për t'u adoptuar. Pra, kalon të gjithë etapën, që në momentin e marrjes dhe kontrolleve mjekësore, trajtimet nga më të ndryshmet, qoftë nga kastrimi, qoftë nga vaksinimi, matrikulimi, dhe problemet me parazitët, pra trajtimi antiparazitar, dhe problemet të ndryshme që mund të jenë lidhur me jetesën në kushtet të vështira të një qenushi në rrugë. Trajtohet nga ana mjekësore dhe gjatë gjithë kohës i ofrohen shërbimet e nevojshme. Më pas, ky qenush njoftohet në adresën tonë zyrtare të webit të Strezës Veterinare, që është streza.tirana.al, njihen me qenushin në faqen tonë të webit nëse kanë dëshirë të adoptojmë. Sepse së fundmi kemi dashur shumë të japim rëndësi adoptimit si fushat sensibilizuese dhe shumë humane. Ja, dhe qëndrojmë pak tu tek adoptimi, sepse në fakt ka edhe shumë personazhe publik që përpiqen që të sensibilizojnë qytetarët duke shumë e vërtet adoptuar një qenush. Si funksionon për këdo që ka dëshirë të adoptojnë një qenush? Së pari, Streza Veterinare është e hapur për qytetarët për ta vizituar dhe për të parë nga afër qenushët. Është e hapur për qytetarët çdo të mërkurë dhe të premte, nga ora 11 deri në orën 13. Që do thotë qytetari nuk mund ta zgjedhë vetëm nga fotoja e prezantuar në web apo të dhënat në web, të vi, ta shoh, të njihet me qenushin, me të gjithë kushtet optimale shëndetësore që ka qenushi dhe të jetë përfaqësuesi familjar i zgjedhur dhe ne do të ishim shumë të lumtur patjetër. Mund të adoptoj edhe pa qenë pjesë e vizitës në Strehës, duke aplikuar siç thash në faqen tonë të webit, aty njihen me rregullat e një qytetari apo një familje që kërkon të adoptoj një qenush dhe kriteret që duhen të plotësohen për të adoptuar një qenush. Dhe mbi të gjitha, duhet realisht të jemi të sigurt në momentin që ne e dhurojmë atë, se për ne është një formë dhurimi ai adoptimi që bëjmë për qenushin në familje. Duam shumë të jemi të sigurt në vërtetësinë që qytetarët kanë në momentin që kërkojnë të adoptojnë një qenush. A ke vështirë për ta verifikuar këtë? Është disi e vështirë sepse shpresoj shumë që në një të ardhmen të arrijmë që të gjurmojmë qenushin, siç ndodh në botë që kanë mikrochipet, sigurisht edhe këtu mund të ketë raste, por që të jetë në të gjithë qenushët e Strezës. Është një praktikë. Që ne të kuptojmë realisht ky qenush
që është adoptuar nga familjarët, është marrë realisht për interes human, njerëzor, që të kujdeset për kafshën, apo do të krijojë një tregti me kafshën. Sot ne e dim që jetojmë në një kohë ku shpenzohet para për të bler një kafshë. Realisht, ne do donim shumë që vit pas viti fushatat sensibilizuese të arrijmë në këtë pikë ku qenushin të adoptojmë dhe jo ta blejmë. Dhe është gjëja më e mirë që mund të bëjmë, shpëtojmë një jetë dhe kjo është më e rëndësishme. Shumë e bukur. Ndërkohë që ju nuk e di, është një bashkëpunim që ka nisur apo projektohet të nisë bashkë me Fakultetin e Mjekësisë Veterinare dhe studentët e saj për të qenë pjesë e praktikave të tyre të kurrikulës shkollore në Strezën Veterinare. Në fakt ne kemi pasur bashkëpunime me Fakultetin e Mjekësisë Veterinare. Sigurisht studentët ndryshëm mund të vinë dhe të bëhen pjesë e një kurrikule studimore për të parë nga afër një formë praktike, për të parë nga afër se si funksionon dhe çfarë protokolli mjekësor ndiqet për një qenush nga stafi ynë i kualifikuar në Strehës, por për më tej në vijim do dëshironim shumë që të krijonim ndoshta një bashkëpunim apo një projekt që të jetë e përhershme lidhur me Strezën tonë veterinare dhe me Fakultetin e Mjekësisë. Kështu edhe ata mund të jenë kujdestar të qenushëve, edhe mund të afrohen më shumë dhe ndoshta mund të jenë pjesë e të gjithë Strezës veterinare si punonjës, vullnetar, apo... Mund të jenë pjesë vullnetarisht. Vullnetar kemi pasur shumë, që është e vërteta. Jo detyrimisht pjesë e Fakultetit Mjekësisë, për çështjen e Strezës veterinare dhe dashurisë që kanë ndaj kafshëve, qoftë edhe nga fotoreporterët, kemi pasur vullnetar dhe së fundi dua të falenderoj nëse është e mundur njërin nga vullnetarët tanë që u bë pjesë e fushatës për të fotografuar gjithë qenushët tanë në Strezën tonë veterinare. Pra, do thotë shumë qytetar, ndoshta jo për të bërë zhurmë mediatike, dhe shumë personazhe të njohur publik vinë dhe bëhen pjesë e Strezës tonë për të vetëm një qëllim, për të shpëtuar atë jetën e qenushit. Nga ana tjetër, nga qytetarët e Tiranës, a ka pasur një interes për të adoptuar qenush? Po, do thoja shtuar interesi për të adoptuar. Ne vazhdimisht ndërtojmë dhe fushata sensibilizuese lidhur me adoptimin dhe shpesh herë në adresat tona të rrjeteve sociale njoftojmë qytetarët për mënyrat se si duhet të adresohen tek ne për të pasur një adoptim të një qenushi. Dhe gjatë kësaj periudhe realisht ka pasur shumë dhe kemi shumë falënderime nga qytetarët të cilët sot qenushat tanë që prej 2 vitesh i kishim pjesë të Strezës tonë veterinare, janë pjesë e një familje tjetër. Pjesë e një familje tjetër. Edhe unë shumë falenderoj që të shtohen. Shumë faleminderit dhe ne duam shumë realisht që të jetë e rëndësishme për ta trajtojnë me shumë dashuri kafshën që e marrin në ambientet e shtëpisë tyre, t'i dhurojnë dashuri dhe përkujdesje maksimale. Faleminderit shumë Artemisa, faleminderit për të gjithë informacionet që na dhanë, ndërkohë ne do vazhdojmë të qëndrojmë në AMK, pasi do të flasim tani me drejtorin e monitorimit dhe inspektimit të shërbimeve publike, zotin Emil Konomi. Përshëndetje të gjithëve, po ju prezantoj me rastin e kancerencës një qenushe e ardhur në Strezën veterinare pasi u gjetë praktikuar në rrugë me gjendje tepër të rëndë shëndetësore. Probleme të theksuara rrekurore, por edhe të syve, të cilat pas një periudhe të gjatë trajtimi janë rikuperuar dhe kancerencia gëzon shëndet të plotë. Shpresojmë të adoptohet sa më shpejt.